era să ne pierdă liniatorii. Domnul Cristi, o favore? Ne bagi în epistimele de pierdă liniatorii de știință la Zeu? Le... Duc e pas para suiș. Se pas de ram. Iar atom știeți în crâșor nu să se la știință dar nu împărtem. Nicosiș. Shumë jon, një përmjëmtar shumë i dalum nga pas veteran. Eshtë një më të mirë në me. Ka të ditë një, mu shte dhe vjetojnë, kënë fatë. Nuk ka qenë të urme bërë atë ditë në sekurë. Po, në shenë në bërë. Shumë që të urme bërë atë vjetojnë. Shumë që të urme bërë atë vjetojnë. Në bi një shimë një. Shimë një. Gjatë dhe në shumë. Për di qka për vjetë në rikën, dhe nga klasi kërëtari i veteranëve kërëtën për dit, që u lejtë të shumë. Kësu shumër? A, një shumër. A, një shumër. Edhe 100 vjet. Zor, zhëngesh. Zor, zor. Dhe bilita është viti 80-vjetori që lirimi të dëllë, edhe i mjërdis. Bam mirë që u ta ku mëshu, si shok. Edhe ndërëjnë ato datat historike venit torë, edhe gëzojnë me njën i tjetë. Lufta nacionale shqiptare e ka fillesën me pushtimin italian, në 7.39. Dhe pas ta i vim 4 data historike, të cilë përponojnë meset e marmëndor të 24. 16 shtatori, konferenca Fezës, në 22. Banë i thirin unikali për bashkimin e popullit në një front të vetëm për shqirimin e vim. Si dhe krijimin e këshillave nacionale shqiptare. 10 korriku shenon krijimin e shtabit përgjithshëm kushtërisë nacionale shqiptare. Si dhe u gjetën dy drejtuesit kryesor, Spiro Mojsiu, komandant i përgjithshëm kushtërisë, dhe Enver Hoxha, komisar i kushtërisë nacionale shqiptare, gjithashtu dhe sekretari Komitet Qendror të Partisë Punë Shqipërisë, Partisë Komunistë atëherë, në allohën Partia Punë Shqipërisë. Kongresi përmbetet 24 maj 1924, që shënon edhe dy vendimet kryesore për mos kthimin e mbretit zotë në Shqipëri, gjithashtu dhe vendimi që i kështë marrë në 4 prill 24-s, për shlirimin e tëtë Shqipërisë, shlirimin e qytetetet, nga ju e deri në Shqipërinë e Lesme dhe pas taj dhe ju që u morë dëndimi pas shlirimin të tëjnë qytetet. Dhe data përfonimtare është 29 vendori, që ne e kemi shnërruje, e kemi bojnë shtetet me vendim të Sedi Berishë. Në cili dhe sëtë e kësaj dite, është një datë e cila mund të temë që e ka nda popullë, mund të ka në bashkë. Ne jemi të zëst, ata janë të të bjurë, ne jemi të zi, ata janë të barë, e që më lau dhe sëtë e kësaj dite, që edhe vitin e galuë, për 5.000 qërimi, për shumë, të djatët nuk e atë për 5.000 qërimi, sigur mirë një kanë shliru i gjithë për gjithë, duke marë edhe konceptet e disa njërzve që që nga boni italiani, që nga boni gjermani. Përshin ne nuk e kemi arrit ato dit, po, ata që e të ngujt dhe gjatë vëjt derru një atyne, ne e në nderon, por në kemi të tyren tonë që të kremtojnë këto data të mira historike të cilët sillen për 25 vjetë largimin e pushtusit në Shqipërinë. Do të kujtë e i dy thanje një të Sami Frashërin, që nuk përkon me
1800 sa, 1800 të tjene sa, ku thotë se traftarët nuk kanë të drejtë me shkemi në dhajon e dëshmojnë. Për arsye se dhajon nuk i pranon traftarët të shkemi në të dhajon. Rejë dyta, prape sa më prape, që thotë se Shqiptarët para zgjidhjes kanë të drejtë të bashkohen. Të bashkohen të lanë merinë e zemrën. Dhe mbi gjithë ato të bëhen bashkë, edhe në qoftë se kanë ndërmend në një rasë të lanë të afërt, dhe të bëhen bashkë e krijojnë kombi shqiptar. Do t'ju them edhe i thonjët e Hitlerit. E pyetën Hitlerin i thonë se kush janë njerëzit më maskarë që ke takuar gjatë veprimtarisë tonë. Njërësit mama skareta janë ato që, kur kanë kushtuje shtetit e pynin, kanë qanë me muja. Edhe ne, se nuk jem duha shumë gjatë, për arsye se kur e ka thënë vetaj se e ka një muaj, jo se nuk e ka një muaj, du të tregojnë, du të tregojnë dy atë e thanjën e 16 shtatorit për bashkimin e popullit në një front të vetës. Kundra nazifashizmi, nërsa mupja ose mitat frasheri rëshon tiren pas kuptohet në 22-shit, shtatorën 22-shit, thot të gjithë thot në luftën, jo antifashizmi, të gjithë në luftën në shkane kuptohet. Po kundra kuj, nuk e thot. Pra dy thanjet, i veshejmë dy thanjet e tia analizemë se cilën është ajo që Gjermani thotë shumë, ata nërmjesis që ishim në Shqipërinë. Thotë nuk imi se qëfar të bëjmë duke i shkruhe Hitlerit. Thotë nuk imi se qëfar të bëjmë, thotë se populli të nërmën me partinë komuniste, i gjithi, dhe e kemi të fështirë që të bashkëpunojmë me mugjen, me tarfrashen, me balin, edhe me ato disa nacionalista që të qushin. Gjoja nacionalista që edhe të atruzë qanë e rime dhe përpunimisht ata të bëjnë që të morën pushtetin, po nuk mund të morën, po dhe që mënë, nuk mund të morën pushtetin ata që nuk morën pjesin. Pra dina e Othania Hitleri që ata që vinin masmeje, ata ishë njerëzit më të poshtër që këmë pavën, duke pushtu nga një të tymin. Kam frikë se ne nuk e realizojmë tot atë mendim, atë dhefër që të dalë gjakun e tymë. Edhe 12 vjeshtat i bëjnë komunista, 16 vjeshtat, 17 vjeshtat. Por luftën nasionale shqiptare ka disa shifra e fakte që ne në lanë pazan të gjitha, në mënyrë të veçantë ata që e kënë shtetë. Shqipëria është vendi i parë në 16 shtetet të botës për numrin pjesëmarrës në luftën nacionale shqiptare për numrin e popullsis. Shqipëria ka moshën ma të ulët, ma të vogël. Mosha e dëshmorëve dhe herojve të tabelës tonë është 19-20 vjeç. Dhe mosha mesatare e gjithë. Ushtrisë nacionale shqiptare nuk i kalon 24 vjeta. A këto janë shifra nuk janë të mija, janë për libra shumë. Pra ne do themi e dyta, antikomunizmi. Antikomunizmi është streha e përgjegjësisë. Se në përmjet antikomunizmi, ata luftës antikomuniste, ata mbrojnë rëzimën e komunizmi. Përgjegjësia. Që thotë dhe Lenin, përgjegjësia thotë, vërtet i dha një hak për para, shoqërisë, për anëmonë përgjegjësia thotë, është ajo që vetëm sunduse. Dhe nuk është për popullin, përgjezia. Dhe thot, demokracia përgjezën, është demokraci punëra popullin. Dhe nuk e di se ndoshtë edhe unë i haroj, se edhe pa e vjetra të mund, po edhe mërzikëmi, unë tem, u takofshim gjithë morën, për data e njarjet atila, si edhe për pitlinjën e dajgjonit të, u bon fisim gjeshime. Urim e dajgjonja. Përshëndesim leshin për fjallën që madhje.
Tani demult comitetit comitar organizat federal de pasaj de lux antifascistul național, oficial, Ndeli Kok, comitetii i veteranëve e pasar se një dit, që të vikat milion. Me rasin e pesëve, 20 nërë, e jetë shokë gjëtë në Nikoli, da të linja 5.24, pesët e 20 nërë, në japim në rasin e gjuar që në emër të kryzis komitetit, të organizatës veteranëve, pasar se një dit, që u përcjeli imunimet më të përzemërta e vlazërore, me lëndërim familje dhe për kontributin tuaj në mbrojtjen me vendosmëri të vlerave dhe ideale luftës antifashiste. Kryetari i Mirdit, Lajos Doshi. Mirdit. Jo, 28. Egzosh. Urime. Mare gjëmë cegni, bukura. Ajde, urime. Zuar. Gjallin, kush dëshërojë? Unë dua që t'ju falenderoj me këtë rast për pjesëmarrjen, për sakrificën që bëhet ju duke të këtë ditë këtë seri, duke ardhur të gëzojmë të përbashkët. Dua falenderoj kryesin e veteranëve për vlerësimin që i kanë bërë punës me veteranë, si salavë e pensionistë të cilët pasanë së veteranin, për vlerësimin që ka të bërë edhe të që këtë zirë përgjithëshëm të kemi mundësi të marë pjesë edhe në pesat i dhe në vjetë në sa herë për që e në mundësi. Urej gjithë mira edhe falenderoj për pjesëtarët. Një shinë e kusur, hajde urime. Përveç lekdotës, unë jam bajë riu. Urej gjithë për pjetë. Po, jam bajë riu. Tani, unë flasë edhe si përfaqësorë si prezitërinë, që nuk kam marë pjesë riu. Sigurisht, tu ka një paradoks. Paradoksi lidhet me dalinje një sotnje, një intelektuali, me një ngjarje historike. Unë të fëllë sigurisht nga ngjarje historike. A shë thëmë diku një shprejë e tjilë që pa komandim s'ka fitore, pa... Pa fitore s'ka... Nuk në parë, s'ka me vërë përgjënatë. Tari, pa një ditë s'ka komandim, pa komandim s'ka fitore. Ideja është jo, shtabi i përgjëshim i ushtrisë nacionalet shqiptare, i ovequr nga ata që ishim, se po s'kam vëndë mendim me në komitizirë ata, ata vendosin që të organizojnë luftën nacionalet shqiptare që e respektojmë sëmë. Daj për këtë datë, daj për këtë datë, u kam shumë dhe smerë të gjithë. Ta është paradoks, po fjallë e paradoks është pak e dyzuar. Mirë apo keqë? U thëmë mirë. Dhe paradoksi ishte që gjithë është një gjarë e historike me njerë. Dhe emri është i Gjonin Bogën. Gjonin, unë e kam njohë qënë komitetin e ekzekutivit. Ose, që kur ka marrë në rubrikë? Rashtisht, më da mundësirë njohë dhe Gjergjin, edhe vëzit e Gjergjin dhe Gjordin, por njohë dhe Libat, që është Leka, Kryemedaljur, Tomën, kam njohë dhe Tomën, edhe kam qënë njësa herë me këte familje. E kam përgjithë. Dhe, si gjerisht, e kam njërë vetën shumë komodë me familje shumë. Tani, ulimi është pashe dhe gjatë dhe në shtetë. Gjumë goja. Nuk e treko vete sa të lukë. Pra, përpër një vërë do. Ka po më në shkatin e tajtë, edhe është një ruar respekt. Ndaj unë ruaj respekt. Dhe kohën
Jo aktiv, si jemi on, se jo aktiv. Po gjithi mi jo aktiv, po me leka po, e farlo. Jemi aktiv, e sa që unë letet aktiv. Jo, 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 I veko, ne si më shkruaj. Për zonën. Ata se shumë më shkruaj. Ne ato shkritarë të vetë. Ku bëti se më mami, Joni ka po dhe një. Ato se për të bëti. Do të thonë do bëj një respekto. Po, më pa të bëgën buba. Do të thonë se kemi të mirëna të të sugojmë. Edhe ti për mobi për një anë tjetër të tjerë të tjerë. Është vërteta. Hera ai zonë të pjetorin e ishin e Kosovë bërë, gjokën, si shumë në vërë. Në lesh i poli, shish fillimin e lukës e vërdal dhe deri të ashti ku kemi ardhë dhe më hanë në gjenin, batë lartën dhe më hanë të mirë qenjës të popër shqiptarë, që s'ka ku më shku ma poshtë, se ka shku deri të ashti. Po s'ma të prezi për të dhe? E, të ashti, duhet të shikojmë e të menojmë. Ne mi mbledhë dhe herë tjera shumë. Jemi mbledhë e që kjo salë, po të për salë atje e Madlona, po që kjo salë ka qërë plët i për plët edhe jashtë, që nuk i zemë. Edhe kemi vizetuje, shumë gjona, anë e te, e këtë mi dajtë të knoqë së rëqinë. Sëtë të shqitë, me të rëjë, shumë prej tine kanë shku në atje, po shoshin po asë, atë e këtë janë. Kemi jetë disa, si në na, sa në nëzirë, do kohën, po, haqë, i vi dërësë, sa i vojnë, me zemi vojnë, zërë dhe. Edhe, me vjenë se, shkërë në përshatërët, që kënë qenë dë shkolla, që këpi pas në zonën dohën, se unë e përshetit, gjithë për e të në mërtitës, bile, jo për dollë abdrukën dhe Shqipërin e përshetit, se ka pas të tyre të tila, dhe ka pas një zhvillim, një aktiv të forë, këtë do që shkoshe. Shkoshen vetë për shemë pasën për zonën tonë. I të shkollë sa të më ka takur në rasti, kër kësha në ledhje, orët i nëjë të manë, gëmë zhite. Shkoshe ne për atje në rësti, atje, ka tonë djetër atje, fanë atje qita, dhe të ashti ku kam shkullë në të shabra, ose rëbik për shemë që kam qenë vetë, ashtu në dzanë se qëtë me thurra kena pashkuve, se s'kishim të manështuve të manë boshin edhe tori vitë të qitha, por është t'i do të mësimi e disiplina shumë e rrë. Sër, kanë datë shumë papë, ka t'i në mëllirë, por nuk e shefti, edhe dzanë se kur hecin nuk jenë ma disiplinë që kemi qenë t'i kukurë. Po dhe mësusi, si e një gjënë, atë në zonësit, kalon e vërqën edhe kalon pashtu. Bile, ne e se në me ishku mësim, nuk e shërë me e kujtu u shohë gjese kjo, ka bon fitë gjesë në rrugë të tjere gjese, këshu nga ka bon për pora, ne e. Për në ju matë e disiplina në rejtë në gjitha, se qdo gjënë që në mbrënë, kur fillën e keshja, duhet me e pastru në rrugë, se të në shikë e nërë flokë. Në rrugë në rrugë. Ta shqipë ki veni jori, ju ko shqipë njësit në pashku. Po këtë gjenë nga 3 miliot e salë që e ndërhur të që e mori me 500.000 panor, e shqipë 3 miliot e gjizë, e po edhi puna sëtë këtë shkune 1 miliot e gjizë, sa turpë e faqë e zezë, në do të shkoshin gjithë një ashtë, në arë aplikante, zezante, tjetë e tjërë, e të nësën veni tonë tonë, edhe djetë e tonë të mërë të shkote. Ti, ju këni mori edhe në televizor me ba me rrë. Mori këm shetit anë e jukës në qenë anë ushtarë. Ka fshatra që ka qenë 200 e sa familje, sëtë ka njerë 4 familje, e të mërshme. Edhe shpije që ka pasatoj, ka pasatoj njerë i tjetër dhe gjitha si gjithet, si kur jemi sëtë.
ku kanë arritë, kanë njënë të plesë, në i dhejë qëtë të lidhë me në përherë, të gjitha, të marruës të të pra, dhejme dhe cikë, kur e nërgohë gjatë dhe vanë, e organizërë të rinjë të gjithë tjërë, e shlirëdeni, por e pritë hujve, qëtë qije kena pasë, në ke matë, qije të kemi pasë priti, njëzë që pasim pasë majna. Për ne duhet me qenë shumë qëllëm, shumë të raju, janë me gjithë, se për një fjallë vjetë ato tjërë e rikejnë me tasarue, e me prysh në familjen tjetë e tjetë, për ne do shumë kujdes, kujdes, kujdes. Sepse, rëpullojmë, po që e se kemi familje të raju, janë me njërë të dhele, do kemi edhe loqët, do kemi edhe shopit, do kemi edhe qiteri, e tjera tjera. Për ne, te do të mërëm. Atëherë, në dojnë. Në të një. Kemi punu gjithë kulmin, kemi punu gjithë më lungën, kemi punu dam dhejën, shetin, kësë kemi punu. Dhe kemi prodhu bukën vend. Dhe për që di, ne jeni akoma të forësa, punojnë bujësi i pracë. Gjoni ka kopshin më të mirë në gjithë zonën e bujëgjit dhe prezezit. Edhe unë duke në gjatë ti, kam bëk kopshin si puna ti, edhe unë shpesh e gjoni të marrë të një shpje ime, si do kërë bujësisë. Edhe, a di se ishte e knajsie madhe t'i eshë shokë duke, t'i eshë shokë duke me doktor Gjoni në Vujsi. Kurim me gjithë vedante, dhe u takoshmë për gëzime tjera, sepse si që ta dhe nuk ega, na mundoj shumë shokë, pa ma jeta dhe të vazhdoj, edhe luftën du të vazhdoj një kush, që mos t'eshim do me luftën. Kurim me të vazhdoj. Folish me Gjën Nikollin, e folish për Gjën Nikollin është kresi. Qovë se ka njëri që ka përnu ma shumë me ta, po nu me ta, rravë nuk jetë ma shumë të mështë. Se kemi qënë disa vitën më nërës. Paktën që pjesën që mas dite, ta po është më shëfën. Gjën njëf në rrënëm dhe partë më njëtës. Është specialist që ka gjendalu me të kohë. Njëri shumë i korekt dhe i rejtë. Nën i pranushën për të gjitha për të kohë. Që që është kresi që të blidhë nga gjithë këtë grupë bashkë. Dhe unë ledhë se në përshok tjerë, për sikëzimesh, që bësh një takim për ndërë Gjën Nikollit. Me qenë se qili e organizata këtë në vetë mirë. Dhe për mund të është kësi e ma madhe. Sjerë në ndorë manetë si vendore, pra ka qenë këtarë. I ka përfesu mosën e gjënë, bile për shlesën e majtë ka përfesu në këshimin bashkja të Rubikut. Ka drejtu organizatën e pensionistëve, si me thënë sindikatën, për cilën ka pas edhe disa rezultate. Ka pas ka organizu mjaftë mirë për shëndetjet për një maj, për shëndetjet e grevës minatorëve të mirëditës. Edhe ka kontribu për respektimin e lapidareve, dëshmorëve të ndevë të zonë shtorë. Që që unë kam vetëm të tërë, me ju umledhë që më shpesh përëksime, Gjën Nikollit i uroj jetë gjatë dhe shëndet
të jonë goja. Dhe familje, dhe shëqi. Jo, të në rohë të gjithë. Urime, të ka shkëtarët malë, të gjithë së këtë të mërë. Për të vjetorin, e u në të në një kondit. Dhe të në gjithë të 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 Edhe i shtetet. Dumë goja. E shtet gjithë dhe respekt të si që zhumë dollë. Në mbërët e angash. Një orin dhe shantë që ka mo, për ta që ka kanë organizohu këtë në njës. Unë një e mirë po vejë si sotë. Sepse vejë me më shëtarë. Asë me deva, kemi zënë rastin, që t'ju rëvë të ndinjën në shokotovë. Ishim vjesh e marë të më jetë mundë. Tjetër po të klasim për datat historike, ashtu si që e ndjiti lekti tjetër. Unë kam bendimin që kështu sigur e kam në një zvotë sot. A shumë. E lehen vjerë dhe në kënë gjithë. Rejnë në një ditë tjetër, se nuk një batë më në një në mundë. Ja, për të nuk në lepo. Në zonë rasin e prejnë në herë me qamë, se nuk e di se si. Në lepo shme në shumë. Që që një frikëzëj herë të kopë që nga bonë me lesot, Urime, këmë goja. Urime, zemra ime, sot ke ditingen, unë s'jam ati. Sa do doja të isha me ty, ta festonis me të.